ndryshime të kërkuara dhe të iniciuara me kërkesë të atyre që quhen rëndom parti të vogla dhe kam në një lidhje të drejtë për drejtë nga obori i parlamentit kreun e Partisë Agrare Ambientaliste zotin Agron Duka. Zoti Duka, kënaqësi t'ju kem në të lidhje drejtë për drejtë. Faleminderit ju për ftesën. Zoti Duka, po diskutohet për kodin zgjedhor në parlament, sa besim keni që do bëhen të ndryshime që keni kërkuar ju, hapjen e listave, vota diasporës, sa besim plot jeni nga fjalët që kolegët tuaj po thonë në foltore? Kam shumë pak besim faktikisht, sepse pothuaj jemi në barimin e kohës dhe në fund kërrikut duhet ketë marrë fund, dhe më thënë, diskutimi për reformën zgjedhore. Me sa shihet nuk ka një vëndet pozitiv nga majoranca, pavarësisht se, domethënë, pjesë të opozitës vazhdojnë, domethënë, e kërkojnë me mënyrën e vet ndryshimin e kodit zgjedhor, si për ato që juve that, domethënë, për votimin e migrantëve për listat e hapura, por edhe për koalicionet zgjedhore, por edhe për zgjerimin e zonave të paktën, sepse në këtë mënyrë, siç është kodi zgjedhor, shumë i vështirë partitë vogla. Partitë e vogla po thonë se kanë pa mundur që të garojnë me vete nëse nuk kanë ndryshimin e kodit zgjedhor. Ose duhet të ekzistojnë koalicione të përbëra, që është kërkesë që bëhet vazhdimisht nga Partia Demokratike, e cila ka shumë, domethënë, aleat të vegjël, parti të vogla, të cilët nuk në lëson kur vjen puna matematikisht për të mbledhur vota, ose të zgjerohen zonat, 3-4 zona ose një zonë zgjedhore në gjithë Shqipërinë. Pjesa tjetër pastaj megjithëse është, domethënë, vendim i gjykatës kushtetuese, si për votimin e emigrantëve, ashtu edhe për listat e hapura, me sa duket nuk i shkon për shtat majorancës, sepse duan të vazhdojnë që diktojnë njerëzit që cilët shkojnë në parlament. Faktikisht e kemi thënë gjithmonë që është e pa drejtë, sepse ngelin jashtë parlamentit njerëz që shkojnë 7-8.000 vota apo edhe 9.000 vota, ndërkohë që me këto lloj listash që quhen të hapura apo që shiten si të hapura, faktikisht janë lista të mbyllura, hyjnë në parlament njerëz me 800 vota, me 1000 vota, me 1000 vota. Në anë tjetër, votimi e emigrantëve, edhe kjo është një padrejtësi e madhe që bëhet, sepse po thuaj se gjysma e njerëzve të cilët kanë të drejtë votimi jetojnë në diasporë, por për shkak se nuk kanë, domethënë, bërë asgjë për të votuar emigrant atje ku jetojnë, do vazhdoj, po një da histori, mund të vinë do një që është afër nga Greqia, bile dhe kjo me ndërhyrën e partive të mëdha, cilët i paguin transport e kuadionë dhe kjo është e pa drejtë. Ndërsa e emigrantët përgjithësi do ngrenin akoma pa votuar. Pra, ata vazhdojnë të japin kontributet të jashtëzakonshme në zhvillimin ekonomik dhe çdo sferë tjetër në Shqipëri. Ndërkohë, domethënë, i mohohet e drejta për të votuar. E kujtë, po diskutohet dhe kjo puna e votimit elektronik në 5 qarqe. Ju jeni pro 5 qarqeve po përshtrinë e sa në gjithë Shqipërinë? Jo, do ishte shumë mirë që votimi elektronik të ishte në gjithë Shqipërinë faktikisht. Por nuk mund të hyjë këtë lloj debati, sepse natyrisht kërkon një farë shpenzimi, kërkon një kohë e caktuar, ndoshta duhet krijuar edhe një farë eksperiencë. Në zgjedhjet e kaluara u bë votim elektronik, nuk mbaj më në tre qarqe, po. Në Elbasan, në Kamës dhe nuk e diku tjetër, mos e apo 2 apo 3. Nëse kjo shtohet edhe më vonë në një të ardhme të afërt, bëra në zgjedhje të tjera, ndoshta vendore apo parlamentare, do kaloj kjo, domethënë, bazë të eksperiencës krijuar që të bëhet gjithë Shqipëri dhe ky është i vetmi hap pozitiv që mund të shohim në këtë lloj iniciative që ndërmerret. E keqja është këtu, domethënë, që forcat e mëdha politike dhe kjo që e ka ndorë më shumë majoranca, nuk e sheh si, domethënë, si diçka që duhet bërë, sepse fund-fundit është e drejta e votës, nuk duhet cënuar, si të është një pronë e votuesve, një pronë e qytetarëve, po e sheh gjithmonë sa ky kod zgjedhor, kjo reformë zgjedhore shkon në dobi të forcës së vet politike. Nëse do shihet kështu, nëse s'do ketë vullnet politik për të lënë vepra të mira, atëherë do jetë thuajse e pamundur, sepse votat dihet që majoranca i ka. Nëse do bini dakord, kjo do kërkon dhe nështë e ndryshime kushtetuese, kjo mund bëhet brenda javës, me një vullnet pozitiv. Vullneti... Të paktën të gjërat kryesore që ne sa për i përmëndim dhe që i themi vazhdimisht, nuk ka vullnet pozitiv. Dhe më thonë, po mundohen që të
Zoti Duka, për disa gjëra, ju pyes drejt për drejt, për disa qoftë edhe për votën e emigrantëve. Ju pyes drejt për drejt, për votën e emigrantëve ose për dhe për disa ndryshime tjera. A mungon vullneti nga dyja palët, edhe nga ana e Partisë Demokratike, pra ka pika kur të dy partitë më dha bien dakord bashkë dhe nuk duan disa ndryshime? Nuk shoh unë nga ana e Partisë Demokratike që të ketë mos ketë vullnet pozitiv për votën e emigrantëve. Shoh këtë nga majoranca, sepse akuzat vazhdueshme janë bërë edhe nga opozita, po qoftë edhe nga aktorë shoqërisë civile që blihet votën në Shqipëri, deformohet votën në Shqipëri, jo vetëm nëpërmjet kohës zgjedhore, po edhe nëpërmjet formave të tjera. Gjë e cila është shumë e vështirë të bëhet me emigrantët, sepse vota e emigrantëve që jetojnë jashtë natyrisht është shumë e vështirë për të kontrolluar, edhe për shkak të standardit të tetë që ato kanë, po edhe për shkak të edukatës për krijuar me dekata në vendet ku ata jetojnë. Zoti Duka, kam një pyetje nga një kolegë, i cili ju pyet ju personalisht, pse jeni rreshtuar në një federatë leadershipi së cilës është kundër hapjes së sistemit? Unë nuk e mora vesh, jam. Pse jeni rreshtuar në një federatë? Po, leadershipi saj është kundër hapjes së sistemit. Do të thonë hapi e ke fjalën për listat e hapura apo? Po. Nuk e di unë që tjetë kjo e vërtet, në atë federat që ju thoni, ku unë jam koordinator i saj, në gjitha takimet që ne kemi bërë, kemi dhe një takim nesër, kam prononcuar dhe do prononcoj të njëjtën gjë dhe nuk kam pas kundërshti nga asë një nga ato aktorët që janë pjesë e të rrezës politike, përfshi këtu dhe Partitë Demokratike. Nuk është vërtet që Partitë Demokratike nuk është dakord me listat e hapura, për kundës i ka kërkuar ato në mënyrë të vazhdueshme. Dhe është logjikshme që është një interes Partisë Demokratike përveç pjesës që mendoj që është drejt, krasimisht me Partinë Socialiste. Kështu që unë nuk e di që tjetë e vërtet kjo, që Partia Demokratike dhe leadershipi i saj tjetë kundë alisët hapëra. Zoj Duka, tashmo që u zgjidhë kjo qështja për dës, si është situata brenda opozitës? Jeni më të qartë apo sërisht situata brenda opozitës nuk është ashtu si duhet? Jo, natyrisht. Natyrisht që është situatë më e qartë, se fund-fundit u bëhe që normalisht duhet bëhe me ko. Vonesat në ko ka qenë dëm të opozitës, po dhe më dhënë, me çdo lloj kohë zgjedhore, edhe nëse ndryshon, edhe nëse nuk ndryshon, partitë politike e kanë të qartë udhën e tyre, nëse duan të jenë aleat e Partisë Demokratike reale kjo që është sot, apo duan të dalin me veten, siç kemi parë që ka dhe parti tjera të vogla, të cilët janë kundra majorancës, por nuk preferojnë të dalin në një opozitë bashkuar apo një aleancë me rreth Partisë Demokratike. Kështu që pyetjes tuaj unë do të përgjigjesh që është shumë situatë më e mirë dhe më e qartë për partitë opozitare, për sa i përket marrjes fund të logos edhe të orientimit të djatëve dhe të demokratëve përkundrejt Partisë Demokratike. Partia Agrare Mbretëreshtë me Berishën si ka marrë dhënjet? Po ne sepse kemi ne i kontakt direkt me Berishën, edhe s'kemi pas faktikisht edhe kur Berisha nuk ka qenë izoluar, jo tashmë që është izoluar, natyrisht kemi pothuajse kontakte zero, por me përfaqësuesit e Partisë Demokratike, pra ne kontaktojmë me zotin Noka edhe me zotin Bardhi, ne kemi marrëdhënie të mira. Kjo gjithmonë unë kam thënë edhe eri them që ne absolutisht jemi në opozitë. Do të thonë, nuk është se ne po mendojmë të shkojmë të hyjmë në zgjedhje me Partinë Socialiste. Jemi në opozitë. Mënyra se si do të hyjmë në zgjedhje do varet gjithmonë nga kodi zgjedhor. Nëse kodi zgjedhor do ngjitet ky që është, unë mendoj që padyshim do konsultojmë edhe me ato njerëz që kemi, do të thonë me kryesinë e Partisë Agrare Mbretëreshte, po besoj ky do jetë vendimi që neve s'kemi rrugë tjetër përveç se të negociojmë me partinë më të madhe sepse ta kondicionon ky lloj kodi zgjedhor, që i ka listat të mbyllura, që nuk ka koalicione zgjedhore etj., që të hysh me bllokun më të madh opozitar, në rastin konkret bllokun më i madh Partia Demokratike. Nëse kemi fat edhe ku diun me këmbgulje tonë në shoqërinë civile, ndoshta ndërhyrje ndërkombëtare hapen zonat zgjedhore, bëhen listat e hapura, padyshim Partia Agrare Mbretëreshte ka levërdi gjithmonë duke qenë në opozitë të hyjë me listat e veta.
Pra në çdo qak të Shqipërisë të ketë kandidatët e vet. Zoti Duka, në fund fare nuk i shmangem dot lajmi ditës, arrestimit të Ilir Beqajt. Si e komentoni të arrestim? Keni një koment për këtë arrestim? Jo, do të thonë dajm parimisht bëhet qefi. Pse? Heqim lirin, do heqim emrin. Po. Po bëhet qefi sepse më në fund njerëzit të cilët në fusin duart në fondet publike marrin dëshkim. Unë jam nuk jam një idealist i madh qoftë majtës apo djathtës, por në karrikën e shtetit, me thonë drejtën, në atë kohë që e kam pa me i fare idealizmi. Shko, nëse ke shku atje, përfaqëson një shtet, duhet punosh në dobi të këtij populli që të çojë atje. Fati e sot gjithjesht i atje, se si puna jote mund të jenë edhe 2-3.000, 5.000 tjera, nuk kanë një shqit mëllë intelektual. Po, ti u morë me politikë, ku dion, konjunkturët e tjera tjera të qunë atje. Nuk qunë që ti të vjedhësh, po të qunë që ti të punësh. Kjo, përsa i përket, dhe më thënë, parimit. Përsa i përket pastaj, dhe më thënë, njojes, unë e njofë Ilir Beqa, bile kam bashkëpunu me te, nuk më vje mirë që i njeri që unë e njofë, dvoj më burë, ka kupto. Dhe më thënë, këto dyja nuk shkojnë me njëra tjetën, kështu që konkluzioni është që duhet të kenë kujdes njerëzit që janë në kryet shtetit, sepse kjo punë, nëse bëhet sot, do të vazhdojë edhe të ardhmen. Dhe kjo i bën mirë, dhe më thënë, shqiptarëve. Fund të fundit, kurse në fondet, si pasojë rritet kosti e jetesë, etj, etj, se dihet që, dhe më thënë, parat që kanë shkuar dëm për shkak korrupsionit, janë shumë të konsiderushme në ekonominë shqiptare. Dhe këto para i rikthehen njerëzve në të ardhmen, duke i kursyer ata dhe duke i bërë, dhe më thënë, vepra publike, pensione, të ardhura e tjerë. Zoti Duka, shumë faleminderit. Ishte kënaqësi të kisha në këtë bisedë. Faleminderit shumë dhe ju uroj punë të mbarë në seancë.